sevgilimiz, ağrımda da bilesiz. Taş Nuri'ye kur, bunu fede, didok ne kırsana ki. Bizimle dansın. Adamımızı iyi durdu gidin, sum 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 bağlar. Nasıl gidin var yoktu zaman kumur, ekstra rame. Unë di se keni qenë gjithë të bëhë, po një dëshirë është nga qitë rinë, se ka mundësi gjithë të ullërën në përgëndë të vete. Ty është momenti ma i zonë që mi jemi këtë të të arsut. Këtë do të një frishë e këtë mërë. Po të deri që më në kuptimi. E sa ne ma zonë e kamë në pojtë se që kamë e ime, qitë rinë për të ullërën, faktë deri. A dhe pra nëse ka mundësi në mërë të qitë rinë, në mërë të mu mos në gjoni, ullë dhe ime përgëndë të vete. Faktë deri shumë, qëmë për këtë. Thank you.